Përshëndetje. Do të flasim këtë herë për vullnetarizmin, punën që ofrohet me vetë dëshirë dhe është pa kompensim. Sipas Kombeve të Bashkuara, më shumë se 1 miliard njerëz bëjnë punë vullnetare në botë. Arsyet janë të ndryshme, për të ndihmuar në eliminim të varfërisë, për përmirësim të sistemit shëndetësor dhe atij edukativ, për të luftuar rrezikun nga sëmundjet apo konfliktet e dhunshme. Në këtë edicion, mund të kuptoni më shumë se çfarë përfiton një iri apo një ere nga vullnetarizmi, çfarë dallimi bën në shoqëri dhe cilat janë mundësit për kryer punë vullnetare në Kosovë. Kryqi Kuq është një ndër organizatat më të mëdha për punë vullnetare në Kosovë. Burim Seferi nga kjo organizatë tregon se çfarë përfiton një iri nga puna vullnetare. Çdo vullnetar kur të vjen në kryqin e Kuq merr një huri informata dhe fillon të ngrih kapacitetet e veta profesionale. Fillimisht mëson të si të bëhet një prezantim, si të implementoj një projekt, si të shkruhet një projekt, si duhet të punohet në ekip, sepse në kryqin e Kuq Kosovës në vazhdimësi puna ekipore ose puna grupore është shumë e rëndësishme. Sami Shala është vullnetar në kryqin e Kuq tash 15 vjet. Momentin kur ne ndihmojmë dikën, ngjallim një ndjenjë tonë filantrope. Në aspektin psikologjik tekun ka ndiku shumë. Pra, sepse psiqika çliron më shumë kur ti e din që për ne me dikujt i ke kontribuu ose i ke dhënë kontribut pa feedback. Puna vullnetare çmohet shumë edhe kur të rinjt aplikojnë për studime jashtë shtetit. Të gjithë të rinjtë të cilët për shembull në shkollat e mesme dëshirojnë të aplikojnë në universitetet të ndryshme qoftë në Evropë apo në Amerikë, letrat rekomanduese ose certifikate ose puna ose puna ekstrakurrikulare ose aktivitetet ekstrakurrikulare janë shumë të rëndësishme për universitetet. Andaj çdo vullnetar pajisjet me letër rekomandimit, me certifikata, varësisht prej projekteve dhe aktiviteteve ku është përfshi. Sipas faqes Help Guide, puna vullnetare ju ndihmon të luftoni stresin, zemrimin dhe ankthin, ju bën më të lumtur, ju arrit vetbesimin dhe ju ndihmon që të jeni fizikisht të shëndetshëm. Vullnetarët me kalimin e kohës besohet se nisin të shohin ndryshe, qoftë ambientin, natyrën apo edhe si të kujdesen për njëri tjetrin. Vullnetarizmi lidh komunitetin dhe e bën atë më të mirë. Kur ju bëni punë vullnetare në ndonjë qendër këshilluese apo linjë telefonike, ju ofroni më shumë mundësi për qytetarët e atij shteti. Nëse bëni punë vullnetare në profesionin tuaj, mund të mblidhni fonde për ata që kanë nevojë. Disa vullnetarë të Kryqit të Kuq kanë vepruar kështu. Zhdega në viti që kanë bërë punë dore dhe aty i kanë shqit dhe kontributi i grumbullum nga vullnetarët e rinjë ka bërë që të ndihmojnë fëmijët me aftësitë kufizume. Se cili person mund bëj punë vullnetare, pa dallim moshe, gjinie apo nacionaliteti. Në Kosovë ekziston platforma Kosovo Volunteers, e cila shërben si ndërmjetësuese mes atyre që duan të bëjnë punë vullnetare dhe atyre që rekrutojnë vullnetar. Ajo është krijuar më 2016 në kuadër të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Kastriot Mehmetaj nga kjo platformë thotë se deri më tani 1600 organizata kanë identifikuar vullnetar aty dhe rreth 7000 vullnetarve është njohur puna. Mundësitë që ofrohen pe organizatave janë të lloj-llojshme. Ka pe natyrës së pastrimit, ta quajmë të një godinë ose një objekte, ose komuniteti, deri tek që lipët profesionalizmi nga dikush. Mund të marrëm shembull një ekonomist i mirë, ose një organizator i mirë, ose një organizator i mirë, që e zhvillon aktivitetin edhe që ndihmon në mbajtjen e aktivitetit varësisht pi organizata, do më dhëmë pi natyrës punës që ka kërkuar organizata. Të rinjve, në moshën 18 vjeqare, u duhet të kenë 222 orë për të pajisur me certifikatë që kanë kryer punë vullnetare, ndërsa atyre mbi 18 vjeqë u duhen 1107 orë. Donarta Fetahu, një 18 vjeçare nga Prishtina, ka gjetur punë si vullnetare në këtë platformë dhe tani ofron kontributin e saj në rjetin e edukatorëve bashkëmoshatar PEN. Ndihmoj pra ka pjesa e logjistikës, ndihmoj në për shembull
me jau siguru bukën pjesë marzve, me jau siguru listat e pjesë marjes, me siguru që të gjithë janë në shkru. Dëmë thonë këto sanet e vogla, po të cilat janë shumë e rëndësi. Ajo beson se puna vullnetare e ka bërë më të shkatët. Ata si vullnetare, këto 5-6 vite që më kara, kom fitu së pare shëshni të rej, eksperiencat të reja, kom fitu aftësi dhe shkatësi të cilat nuk i kom pas më herët, ka një herë dhe situatësi e shkatësi edhe i kom përvecu, dësa për tyre kanë qenë pra komunikime, aftësit e buta, aftësit për zgjedhjen e problemeve. Për të kryer punë vullnetare, nuk është e domosdoshme që të antarësoheni diku. Ju mund të kontribuani kurdo dhe kudo që e vlerësoni se keni ndikim në mirëqenjen e përgjithshme.